Elvis Hilasi dhe Edicioni Skënderi. Të gjithë do të na paraqesin një panoramë të qartë të situatës në vend. Personeli mjekësor ka nisur punën normalisht prej 2 ditësh, duke trajtuar rastet e qytetarëve që paraqiten në qendrat shëndetësore. Gazetaria Rovena Neziri na raporton tani më shumë detaje nga Poliklinika e Specialistëve numër 3 në zonën e 9 katëshve në Tiranë. Përshëndetje Rovena, si po vazhdon shërbimi në qendrën mjekësore ku ndodhesh në këto momente? Enida të përshëndes, në fakt për shkak të pandemisë së koronavirusit, sot në Poliklinikën e Specialiteteve numër 3 në kryeqytet jepet ndoshta një panoramë ndryshe që më herët nuk e kemi parë, siç mund ta shuajmë në fakt përmes pamjeve në oborrin e poliklinikës është vënë një shirit i cili nuk lejon pra që nga pacientët ambientet e brendshme të aksesohen nga të gjitha dyert, por përdoret vetëm një derë në mënyrë që të shmangen pra grumbullimet e mëdha edhe brenda ambienteve të poliklinikës. Siç mund ta shohim, është një përfaqësues i stafit mjekësor i cili kontrollon në rast se pacientët kanë lënë takimin që duhet lënë apo nëse kanë rekomandimin e mjekut apo problemin shëndetësor që ata kanë për t'i futur më pas dhe për të orientuar në ambientet e brendshme të poliklinikës ku dhe ata do të marrin shërbimin mjekësor apo do të kryejnë vizitat e nevojshme. Në fakt, nga ajo që kemi arritur të komunikojmë me të gjithë pacientët që po marrin shërbim në këto momente në Poliklinikën numër 3, më kanë konfirmuar se përpiqen fillimisht që të lënë një takim përmes telefonit për të shmangur kështu edhe radhët e gjata apo grumbullimet qoftë jashtë apo brenda ambienteve të poliklinikës, por të gjithë më kanë konfirmuar se shërbimi mjekësor jepet pra vijon normalisht. Gjithashtu përmes burimeve kemi arritur të mësojmë se më datë 15 prill ka qenë një urdhër i Ministrisë së Shëndetësisë, i cili i ka bërë me dije të gjithë stafit mjekësor që shërbimi do të vijojë të jepet normalisht, që do të thotë kjo se ndoshta vizitat përmes telefonit që janë kryer më herët për të minimizuar sa më shumë që tjetë e mundur pra kontaktin fizik mes pacientëve dhe mjekut familjes apo dhe atyre të specialiteteve, tani më do t'jenë më të pakta në numër, pasi shërbimi mjekësor do t'jepet kryesisht ballë për ballë, por pa munguar dhe rastet kur ky shërbim mund të ofrohet në fakt përmes telefonit. Ndarja e orarit të punës për mjekët është me 2 turne, në mënyrë që të ketë një mbulim sa më të mirë në fakt të kozgjatjes për dhënë shërbim mjekësor që nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 8 të mbrëmjes apo dhe nëse do të jetë nevoja për më gjatë. Rovena, ka patur një fluks qytetarësh të cilët janë drejtuar këtyre poliklinikave për t'u trajtuar për sëmundje të ndryshme? Në fakt nuk mund të flasim për fluks, sigurisht ka prani të tyre, pasi për fat keq fakti se kemi një pandemi nuk do të thotë se nuk kemi probleme të tjera shëndetësore. Zakonisht në këtë poliklinik paraqiten të sëmurë kronik, unë kam biseduar me to dhe një pjesë prej tyre janë të sëmurë me diabet, të cilët duhet ta mbajnë në kontroll sëmundjen e tyre, por edhe të sëmurë të tjerë, por nuk mund të flasim për një fluks të shtuar. Vlen të theksohet gjithashtu se një ndryshim tjetër në procedimin e vizitave mjekësore është se që prej pranisë së koronavirusit në vendin tonë, lejohet që në ambientet e brendshme të poliklinikave, të qendrave shëndetësore apo dhe të spitaleve lejohet vetëm pacienti. Pra familjarët presin jashtë ambienteve të qendrave shëndetësore, pasi lejohet pra që vetëm ai që ka nevojë për shërbim mjekësor të mund të aksesojë ambientet e brendshme për të shmangur në një lloj mënyre kontaktin me më shumë njerëz, por dihet në fakt sepse edhe përfaqësues të shëndetësisë thonë se gjatë kësaj periudhe sa më shumë që tjetë e mundur duhet shmangen edhe ambientet spitalore pasi paraqisin një lloj rrezikshmërie. Rovena, të falenderoj për informacionin që përcolle. Pak minuta në vijim do kemi Angela Celibashin, Elvis Hilën, Edicioni Skënderin si dhe task force-ën për përditësimet më të fundit. Ndërkohë do të vijojmë me zhvillime të tjera që prej datës 3 prill në Lezhë nuk është regjistruar asnjë rast i ri me COVID-19. Lajmi është bërë i ditur nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor. Elvis Hila do të na jap më shumë detaje për situatën në qarkun e Lezhës. Përshëndetje Elvis, sa është numri të prekurve dhe sa të shënuar janë bërë deri tani? Ju përshëndes nga Lezhë. Eneida, në fakt prej 2 javësh nuk kemi asnjë rast të ri me COVID-19 në qarkun e Lezhës dhe ky në fakt është një lajm i mirë që është bërë publik nga Njësia e Kujdesit, Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor në Lezhë. Gjatë 3 ditëve të fundit janë testuar 13 persona të dyshuar, por që fatmirësisht kanë rezultuar negativ. Po ashtu numri i personave të shëruar
në bashkinë e Lezhës ka shkuar në 11 dhe aktualisht që ne flasim kemi vetëm 3 raste aktiv, ndërsa bëhet e ditur se gjendja e tyre shëndetësore edhe 3 personave pra që aktualisht janë aktiv është e stabilizuar. Po ashtu lajme të mira na vijnë edhe nga Bashkia e Mirditës, 1 nga 3 personat e prekur nga Covid-19 është shëruar deri në këto momente që ne flasim, ndërsa të gjithë testimet që janë bërë gjatë ditëve të fundit kanë rezultuar negativ. Nga ana tjetër, institucionet shëndetësore në Lezhë, pavarësisht lajmeve pozitive që na vijnë, thonë se nuk duhet ulur vigjilenca e qytetarëve, duhet ruajtur distancimi social dhe të zbatohen gjithë ato rregulla të përcaktuara nga ana e OBSH-s për të mbrojtur nga Covid-19. Në Lezhë, gjatë kësaj jave ka patur një prezencë të shtuar të policisë, por edhe të ushtrisë, janë ndaluar gjithë personat për t'i parë nëse kanë autorizim apo jo për televizor, ndërsa bëhet e ditur se nuk kanë munguar as masat ndëshkimore dhe kjo duket se ka sjellë një ndërgjegjësim të qytetarëve, ndoshta edhe nga frika dhe lëvizjet në qytet kanë qenë më të pakta gjatë kësaj jave dhe janë munduar pra që të respektojnë ato rregulla të përcaktuara, por që të ruajnë edhe distancimin social që është më kryesorja. Le të shpresojmë që këto lajme pozitive Elvis, të falenderoj, do shkojmë me pamje të drejtë për drejta nga përditësimi i task forces. Të gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara pozitiv. Dje janë testuar 253 persona të dyshuar me Covid-19, dhe nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 21 raste pozitiv. Ndë rastet e reja, kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës, i shtohet dhe Kurbini me 2 raste. Deri në këto momente janë testuar 5.080 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 539 raste. Si që shihet edhe nga grafiku, vijojmë të kemi rritje të numrit të shëruarve në krahasim me numrin e të infektuarve. Deri më sot, 26 qytetare kanë humbur jetën ose betejën më mirë me këtë sëmundje, pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të bëra nga ekipet mjekësore. Gjatë 24 orëve të fundit, 6 pacient janë shtuar listës të shëruarve, çka e çon këtë të fundit në 283. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 35 të shtruar, 7 prej të cilëve janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shepqet Ndroqi ose Covid-2 gjenden 8 pacient të shtruar, 4 pacient janë në reanimacion të intubuar, ndërsa 4 prej tyre janë në pavion. Në të 2 spitalet ka një total prej 23 pacientësh. Harta e të prekurve nga Covid-19 shtrihet në Kurbin dhe zgjerohet në Tiranë, në Shkodër dhe në Krujë. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon. Tiranë 245 raste, Durrës 42, Lushnjë 6, Elbasan 16, Fier 35, Kavaj 9, Rogozhin 4, Korç 19 raste, Vlorë 5 raste, Shkodër 94 raste, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13, Krujë 11, Tropoj 4 raste, Puk 5 raste, Mirdit 3 raste, Kukës 9 raste, Mallakastër 1 rast dhe Kurbin 2 raste. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet respektuar maksimalisht edhe brenda rrethave familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Nëse keni shenja të sëmundjes Covid-19, lutemi të telefononi tek numri unik i urgjencës 127. Për çdo pyetje tjetër, informacionin do ta keni në linjën e gjelbër falas 800 40 40. Faleminderit.
Ishim me përditësimin e situatës nga COVID-19 në vendin tonë nga Ministria e Shëndetësisë, ku në 24 orë të fundit janë shënuar 21 raste të reja të infektuar me COVID-19. Ndërkohë ne do mbetemi sërish në qytetin e Lezhës. Elvis, të lutem na informo se sa testime janë bërë deri më tani në qytetin tuaj. Në fakt, Eneda, si që thash edhe pak më parë, gjatë 3 ditëve të fundit janë realizuar 13 testime të personave të dyshuar si të prekur me COVID-19, por që fatmirësisht të gjithë këto raste kanë rezultuar negativ. Si që thash edhe pak më parë, tashmë në Lezhë prezenca e policisë është shtuar, por edhe e ushtrisë që përvendjes në zbatim të fashës së re të orarit për të lëvizur, ku nuk kanë munguar as masat ndëshkimore ndaj qytetarëve të pabindur, por edhe drejtuesve të automjeteve. Kjo duket se ka dhënë impakt pozitiv, pasi lëvizjet kanë qenë më të pakta në rrugët e qytetit të Lezhës, ndoshta edhe nga frika e ndëshkimit, pra dhe qytetarët nuk kanë dalë shumë për të lëvizur pa patur të nevojshme apo edhe pa autorizimin përkatës. Ndërkohë që, si që thash, ka patur një numër në rritje të personave të cilët janë shëruar, në rang qarku kemi 12 persona të shëruar dhe le të shpresojmë që ky trend pozitiv të vijojë dhe mos kemi as raste të reja, me qëllim që Lezhë të hiqet nga harta e të prekurve nga COVID-19. Elvis, të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt që na përcolli në studio në Ora News. Ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera zhvillime. Në këto ditë çmimet e fruta e perimeve veçanërisht kanë pësuar një rritje të madhe. Angela Celibashi do të na sjellë vëzhgimin nga tregjet sot. Përshëndetje Angela. Përshëndetje Neida. Në fakt dita e sotme është edhe dita ku qytetarët të gjithë janë dyndur drejt tregjeve për të bërë blerjet e tyre, pasi kujtojmë se pas orës për 17:30 deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës nuk do të lejohet të kryhet asnjë qarkullim dhe nuk do të lejohet që të zhvillohet asnjë aktivitet. E përpasoj qytetarët janë dyndur për të bërë pazaret e tyre për 3 ditë afërsisht, por ajo që shihet në fakt është edhe janë edhe ankesat e përditshme, si të thuash, të qytetarëve për çmimin e produkteve e kryesisht atyre ushqimoreve që sipas tyre janë të larta dhe nuk janë të përballueshme për xhepat e tyre. Por përveç çmimit, në fakt duhet thënë se situata ditën e sotme është përkeqësuar në lidhje me numrin e qytetarëve dhe ruajtjes së distancës apo edhe shmangjes së grumbullimeve. Megjithse në tregun Dinamo aktualisht ku unë ndodhem, numri i punonjësve të këtij tregu të cilët bëjnë thirrje për ruajtjen e distancës është i lartë, por pavarësisht kësaj edhe vetë ata shprehen në fakt se qytetarët nuk i dëgjojnë këto thirrje dhe nxitojnë për të bërë pazaret e tyre në mënyrë që të kthehen sa më parë në shtëpi edhe të mbyllen kështu, si të thuash, për ditët në vijim, të cilat nuk do të lejohet qarkullimi. Angela, ka patur kontrole nga policia apo ushtria në këtë ditë të fundit, le të themi, të lëvizjes së lirë nga qytetarët në tregje? Edhe numri i efektivëve të policisë apo të ushtrisë në fakt ditën e sotme është vërejtur që është më i lartë se ditët normale, duke marrë parasysh edhe faktin e ditëve të bllokimit të qarkullimit të shtunës dhe të së dielës. Por në fakt, siç e thash edhe më parë, janë vetë qytetarët ata të cilët ditën e sotme të paktën nuk po shihen të ndërgjegjësuar dhe nuk po kujdesen që të ruajnë distancën apo që të shmangin grumbullimet, por kërkojnë që të kryejnë gjitha shërbimet dhe pazaret e tyre sa më parë të jetë e mundur, në mënyrë që më pas të kthehen në shtëpi. Në fakt, veç moshës së treti shihen edhe fëmijët të cilët shoqërojnë prindrit apo dalin me gjyshrit e tyre për të bërë pazaret. Megjithse kjo grup mosh, pra mosha e tretë, nuk lejohet të dalë dhe të kryej pazaret dhe shërbimet, pra të dalë nga banesa për shkak të rrezikut të lartë të përhapjes apo të infektimit me COVID-19, por megjithatë, kjo në përtregje shihet krejt e kundërta, ku numri i këtyre personave, moshës së tretë pra, është i lartë ose mund të themi është i konsiderueshëm. Angela, si është reagimi i tregtarëve në lidhje me këto grumbullime dhe dyndje njerëzish? A janë të friksuar nga një infektim i mundshëm? Në fakt, kemi patur mundësi që të bisedojmë edhe për numrin e lartë të qytetarëve, i cili është të paktën është paraqitur ditën e sotme, më sa kemi parë.
Edhe ata janë shprehur se edhe fasha orarit e zgjatur tashmë deri në 17:30, por edhe minutazhi i cili i jepet lejë për qarkulluar qytetarëve, pra 90 minuta, i frikson ata pasi grumbullimet nuk mund të shmangen në këtë mënyrë, ndërkohë që janë më të ekspozuar më gjatë në kohë dhe se në 90 minuta qytetarët jo vetëm që do të kryejnë të gjitha shërbimet e tyre, shprehen tregtarët, por më pas edhe do të lëvizin nëpër treg, pastaj pa një punë konkrete, si të thuash, sa për të shfrytzuar kohën e minutazhit për të cilën kanë marrë lejë për të lëvizur dhe për të qarkulluar. E qartë, Angela, të falenderoj edhe për këtë raportim të drejtë për drejtë, ndërkohë do të zhvendosemi në qytetin e Elbasanit. Numri të prekurve atje mbetet në 16, ndërkaq që ditën e sotme nuk raportohet asnjë rast i ri prekur me COVID-19. Për më shumë detaje do shkojmë me gazetarin Edicioni Skënderi. Përshëndetje Edisona. Përshëndetje, në fakt vijojnë lajmet pozitive për sa i përket qarkut të Elbasanit. Drejtoria e Shëndetit Publik Dega Elbasan gjatë ditës së shkuar ka marrë 13 tampon, disa prej të cilave kanë qenë ritestime, domethënë një tampon i dytë i bërë personave të cilët kanë rezultuar negativ edhe në tamponin e parë, dhe aktualisht nuk konfirmohet asnjë rast i ri pasi të gjithë kanë rezultuar negativ. Elbasani vijon të mbetet në shifrat e 16 personave të cilët janë prekur nga COVID-19, edhe pse ritekstojmë që 5 prej tyre aktualisht janë shëruar nga koronavirus. Ndërkohë, për sa i përket lëvizjes së lirë të qytetarëve, duke qenë se 2 ditët në vijim do të jenë izolim total, sot ka një numër të shtuar të tyre, të cilët janë kryesisht duke u drejtuar në ato pika të cilat bëhet tregtimi i produkteve apo për të marrë një shërbim i cili është aktualisht i hapur. Ka lëvizje të shtuar të tyre, po ashtu ka edhe kontrolle të shtuara nga ana e forcave të rendit, si dhe një rritje e numrit të gjobave për sa i përket këmbësorëve të cilët nuk kanë respektuar orarin e lëvizjes, por gjithashtu nuk kanë patur autorizimin përkatës për të lëvizur. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, nga policia e Elbasanit raportohen 52 këmbësor të cilët janë dëshkuar me masë administrative në gjobë. Ndërkohë janë po ashtu edhe 2 patenta të hequra ndaj drejtuesve të automjeteve të cilët nuk kanë respektuar lëvizjen e lirë, por kanë lëvizur edhe pa autorizimin përkatës. Ndërkohë që një ditë më parë, policia e Elbasanit arrestoi një shofer i cili lëvizte me automjetin e tij dhe ishte i tehur. Aktualisht situata vijon normalisht në qytetin e Elbasanit për sa i përket sigurisë në tregje. Aktualisht ndodhemi pranë tregut kryesor agro-ushqimor të qytetit të Elbasanit, në të cilin në këto momente është kryeinspektoria e Shëndetit Publik, e cila është duke vijuar një inspektim së bashku me kryetarin e Bashkisë së Elbasanit Gletian Llatjan. Ndodhen aktualisht në markatën kryesore të qytetit për të bërë një inspektim markata e cila është hapur vetëm një ditë më parë. Ka forca të shtuara të policisë bashkiake, duke qenë se dhe numri i lëvizjeve është i shtuar gjatë ditës së sotme, dhe po ashtu Bashkia e Elbasanit ka vendosur të gjithë sinjalistikën e duhur dhe përkatëse për të mbrojtur qytetarët, për të ruajtur distancën, por dhe për të bërë dezinfektimin e tyre. Pasi në hyrje të tregut ndodhet një tunel i cili bën të mundur dezinfektimin e qytetarëve. Po ashtu lëvizja është orientuar dhe në brendësi të tregut ka punonjës të tjerë të policisë të cilët të sigurojnë që qytetarët po ashtu të ruajnë distancën. Ndërkohë në treg vijon puna normalisht nga ana e tregtarëve të cilët kanë kontratë dhe aktualisht vijojnë tregtimin e produkteve, duke respektuar 1.5 metër distancë, e cila është e kërkuar nga ligji për respektimin e distancës fizike. Ndëroj Edisona për informacionet që përcolle. Do të shkojmë tani me pamje të drejtë për drejta nga Saranda për të njohur me situatën. Angela Lushkaj do të na sjell një panoramë të gjithë situatës pandemike në jug të vendit. Përshëndetje Angela. Përshëndes. Saranda vazhdon të jetë e paprekur nga COVID-19, ashtu sikur Saranda edhe 3 bashkitë e tjera të jugut në fakt, por qytetarët nuk duken fort të mobilizuara kur vjen puna tek fundjava.
ditën e sotme vihe në re lëvizje ndjeshëm të shtuara si të qytetarëve ashtu dhe të automjeteve të cilat lëvizin në qytet. Theksojmë që nuk ka pasur radhë në furat e brukës, në farmacie apo supermarket, por vetëm qytetarët të cilët shëtisin. Pa qka se moti sot nuk ka qenë fort i favorizueshëm për shëtitje buzdetit, sërish qytetarët kanë qenë të ndyndur në rrugë, ka pasur dhe nga ata të cilët kanë shkuar edhe në plazh. Situata vazhdon e tillë, do të thoja për të tretën fundjavë rresht, nëse qytetarët zbatojnë rregullat e karantinimit për 4 ditët e para të javës, 3 ditët e tjera janë totalisht jashtë karantinës, pra qytetarët nuk u binden rregullave të izolimit. Pavarësisht se në çdo pikë kyçe të qytetit, pikat hyrëse, dalëse dhe në qendër qytetit janë të vendosura grupet efektive të policisë, situata bëhet e vështirë për të kontrolluar pa shkak këtyre masave të marra. Ka filluar pak nga pak edhe hapja e disa bizneseve të cilat nuk lejojnë të hapen në këtë periudhë. Deri në tani është bllokuar nga policia dhe është qobitur një restorant i cili është hapur pa lejen e autoriteteve. Orët e pasdites, që ka filluar që nga ora 17:30 forcat e policisë, por edhe grupet e bashkisë e shfrytëzojnë këtë periudhë të ditës për të kryer dezinfektimet në hapësirat publike, por edhe për të evidentuar qytetarët të cilët thyejnë rregullat e karantinës dhe për të kthyer ata në banesat e tyre. Angela, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë që përcolle, ndërkohë do shkojmë pamje të drejtë për drejtë nga rrugët e Tiranës. Besart Baraktari do të na përcjellë të gjithë situatën aktuale. Përshëndetje Besart. Përshëndetje Eni. Si paraqitet situata? Ka grumbull njerëzish, po respektohen masat dhe distancimi social? Ne jemi zhvendosur pranë kryqëzimit e 21 dhjetorit, një nga kryqëzimet më të frekuentuara për sa i përket lëvizjes së këmbësorëve, por dhe lëvizjes së automjeteve, ku her pas here krijohet dhe trafik i rënduar apo krijohet dhe grumbullime të qytetarëve të cilët qarkullojnë dhe presin të kalojnë pranë këtij kryqëzimi. Në fakt, prej orëve të para të mëngjesit është vërejtur një lëvizje e shtuar e numrit të automjeteve, pavarësisht kufizimeve të reja të cilët detyrojnë drejtues të automjeteve të qarkullojnë deri në orën 8 të mëngjesit dhe pas dite nga ora 16 deri në orën 17:30. Në fakt, ne ndodhemi tek kryqëzimi 21 dhjetorit dhe siç mund ta shikoni ka një numër të lartë të automjeteve, edhe pse është e ndaluar që gjatë kësaj kohe të qarkullojnë, edhe pse kanë marrë një autorizim nga ana e autoriteteve përkatëse dhe për këtë arsye në fakt ka një lëvizje të shtuar për sa i përket numrit të automjeteve. Në fakt, për krahas numrit të automjeteve, siç mund të shikohet nga pamjet, ka edhe numër të lartë të qytetarëve të cilët qarkullojnë në rrugët e kryeqytetit, shumica prej tyre me një autorizim, por ka edhe qytetarë të cilët qarkullojnë dhe lëvizin pa autorizimin e dur, pra të marrë nga ana e autoriteteve. Lëvizjet të shtuara të qytetarëve shikohet në afërsi të tregjeve apo rrugët të cilët të çojnë në afërsi të tregjeve dhe për shkak të kufizimit të cilët do të hyjnë në fuqi pas orës 17:30 të ditës së sotme deri në ditën e hënë. Për këtë arsye qytetarët kanë nxituar të kryejnë blerje nga më të shumta. Rrallë të gjata dhe lëvizjet të këmbësorëve janë vërejtur gjatë paraditës së sotme dhe në afërsi të sporteleve të bankave të nivelit të dytë, të postës shqiptare apo dhe tek sportelet të ujësjellës kanalizime, ku qytetarët vijojnë të paguajnë faturat e të cilët kanë konsumuar ujin dhe dritat e tyre gjatë kësaj kohe. Zërë të falenderoj për këtë informacion që përcolle drejt për së drejti, ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera zhvillime. Sot ortodoksët kremtojnë të premten e zezë të Pashkëve. Në Korçë, qirinjt janë ndezur nga besimtarët me rregull dhe pa krijuar dyndje, duke respektuar masat e sigurisë. Por për më shumë do të kemi në lidhje gazetarin Artin Halili. Përshëndetje Artin. Përshëndetje, në fakt sot është e premtja e zezë, është një ditë e bukur në Korçë me temperaturat të larta dhe me diell, por që në pamundësi të gjithë qytetarëve besimtarë të krishterë për të kremtuar ashtu siç duhet këtë ditë të rëndësishme, e cila lidhet jo vetëm me ndezje së qirinjve nga ana e tyre për shpirta që nuk jetojnë më, por gjithashtu çdo vit dhe siç është edhe rit fetar bëhet edhe epitafi i Krishtit ose lvizja në rrugët e qytetit, e cila këtë vit nuk do të bëhet për shkak të situatës si Covid-19 dhe masave të ndërmarra nga ana e shtetit shqiptar.
Pra, do të thotë që qytetarët, të gjithë besimtarët kanë ardhur që prej orëve të para të ditës dhe vazhdojnë edhe në momentet që flasim, të futen brenda në katedrale dhe pjesa e hapur, aty ku bëjnë decit e qirimet dhe lutjet e tyre dhe më pas drejtohen për në shtëpitë e tyre. Pas ditës, çdo vit nuk do të bëhet më lëvizja e epitafet, nuk do të bashkohen me kishat vetëm në një vend, të treja kishat e shtetit siç bëhen çdo vit. Por vetë faktin se duhet shmangur patjetër grumbullime. Edhe mesha që do të mbahet në lidhje me ditën e Pashkut do të jetë vetëm me personelin e kishës dhe me antarët të saj të cilët janë pjesë e katedrales dhe nuk do të ketë qytetar të atyre. Për herë të parë, pas le të themi që pas sistemit komunist, se shqiptarët dhe do ta festojnë Pashkën pa le të themi këto kurime të ciklit që bëhen çdo vit, por do ta festojnë në shtëpi. Çdo gjë ata i kanë gati, vezët e Pashkës, ushqimet, gatimet tradicionale që kanë mundësi të konsumuar në orët dhe ditët në vazhdim, por e thash dhe ripërsëris këtë vit nuk do të ketë dalje masive në sheshtin kryesor të qytetit, siç Korça do të tisur edhe nga ftoret dhe qytetarë të tjerë që vitin nga gjithë Shqipëria për shtuar festën e Pashkës të Gjallit të Krishtit, të gjithë qëndrojnë në shtëpi, qytetet do të jenë bosh, kutinat janë të mbyllura dhe nuk do të ketë kurrë si më parë faktin këtu Pashkë e këtij viti. Ajo të Të falenderoj për informacionin që përcollet drejt për së drejti, ndërkohë do të vijoj me të tjera zhvillime pasi tregtarët e tregut industrial në qytetin e Durrësit protestuan sot për pagën e luftës dhe mungesën e mbështetjes nga qeveria. Do shkojmë me lidhje të drejt për drejt me gazetarin Mark Brunga. Përshëndetje Mark, cilat janë pretendimet e qytetarëve? Përshëndetje. Ashtu siç ishte paralajmëruar dhe një ditë më parë nga kryetari i shoqatës së tregtarëve të tregut industrial, sepse do të dilin edhe një protestë që do të jetë një pasnjeshme nëse nuk ju zgjidhet problemi. Një grup prej 50-60 tregtarësh përfaqësues të gjithëve u mblodhen sot tek dyert e mbyllura të tregut për të kërkuar pagën e luftës e cila sipas tyre u është mohuar. Tregu është mbyllur me datën 12 mars. Dhe që nga ajo ditë ata nuk lejohet të hyjnë në këtë zonë për shkak se duke qenë zonë mbyllur është e rrezikshme për infeksionin e koronavirusit. Me gjatë gjithë kësaj periudhe, qoftë me paketën e parë, qoftë me paketën B të qeverisë Rama, atyre nuk u është premtuar asnjë lek duke i cilësuar si tregtar ambulant. Ndërkohë që ata deklarojnë se pagojnë të gjitha detyrimet që u ka kërkuar bashkia dhe shteti. Dhe gjatë gjithë këtyre ditëve ato janë në kërkim të kësaj page, por deri tani nuk e kanë parë dritë në fund të tunelit për t'u dhënë. Për më saktë të ndjekim intervistat e tyre dhe shqetësimin që ata kanë të pazgjidhur ende. Dije kam qenë të drejtoria e tatimeve Durrës dhe kam kërkuar për refuzimin që më është bërë për aplikimin. Kam aplikuar si tregtar ambulant në tregun industrial. Me erdhi fleta refuzohesh. Vajta te drejtori dhe i thash, përse më është refuzuar, ju më tha mua nuk përfitoni as nga paketa e parë dhe as nga e dyta. Se ekziston një treg ambulant, për mua tha jini tregtar tha me tezë rrugë. Kategoria juaj tha është sa sikur jini tregtar rrugë. Ku të shkojmë, ne jemi edhe në gjendje, pothuajse në gjendje paralizuar, s'kemë ku të shkojmë. Dalur këto për të thënë kryeministrit se jemi pa bukë. Zoti kryeministër, dua të kërkojmë sot që ka rreth 40 ditë që tregu na është mbyllur dhe ju nuk na lini me punuar. Prandaj duam bukë të ham. Në datë 12 me urdhër bashkie unë e disponoj, e kam këtu urdhrin e bashkisë, vendim bashkie, na është mbyllur tregu industrial. Prefektura e Vlorës i ka hapur dritën jeshile rihapjes së tregut të Orizit në Vlorë me kusht që bashkia të përmirësoj kushtet. Dikim çfarë thon tregtarët. Do të bëni një kërkesë te kryetari i bashkisë, do të vënë 2 përfaqësues të tregut te kryetari i bashkisë dhe t'i thoni për sa kohë mund të vazhdojë të bënë me parametra bashkëkohore tregu, sepse tregu është jashtë kushteve të caktuara. Do vemi te bashkia, shikojmë se si do reagojnë dhe ata, po që prefekti na thotë që po që se bashkia vë dorë te tregu, që të plotësoj kushtet, ju mund të vazhdoni punë normalisht. Neve i tash duhet vemi te bashkia, që të bëjmë një kërkesë që ata të çojnë dorë, që të bëjnë ato parametrat që duan. Ai ka parashitur një kërkesë bashkisë qytetit për ndryshimin e këtë pyetje ne nuk ja bëm prefektit, por
Këta kanë mbledhur një komision dhe me këto kushte që ka tregu orizit kanë vendosur që të mbyllet. Mirë po, në qoftë se bashkia për 2 ditë, për 3 ditë plotson këto kushte që ka dhënë AKU-ja, do të thotë që ne të kthehemi prapë në punë. Tashi, në qoftë se këta mund ta themi dhe më thjesht fare, e marrin topi sa në një krah dhe në një krah tjetër, t'ja shesin njëri tjetrit, kjo është një tjetër gjë. Pastaj do ngelet që neve nuk do të dim se është virus, se është luftë, se çfarë do jetë, ne do dalim të shtrihemi rrugëve, se s'kemi ku të hamë, ku të pijemi, jemi vetë gjashtë. Ose përkundrazi, këto gjëra që thot kryeministri është luftë, do marrin pagën e luftës, mund na kaloj dhe neve të na jap një pagë lufte. Se përndryshe, nuk e di, ne jemi qytetarë të këtij vendit. Është luftë, atëherë hajtë përdoremi gjithë si luftë ne që se kushtet e tregut nuk mund t'i plotësoj unë. Unë kam dhënë taksat dhe bashkia me taksat që kam dhënë unë të plotësoj e kushtet e tregut e të gjitha. Nuk e di që unë të vete në mëngjes, në orën 3 të mëngjesit, të hedh 500.000 lekë mall që të punoj gjatë gjithë ditës dhe në orën 5 më vjen një përfaqësues dhe më thotë që ti nuk do hapësh mallin. Atëre, pse më le në orën 3 të mëngjesit që unë të vete të psonis? Pse s'më the 2 ditë para? Pas 4 rasteve të reja me koronavirus të konfirmuar në Kryj, policia bashkiake atje ka mbyllur tregun e fruta e perimeve si mas parandaluese të përhapjes të virusit. Në treg nuk zbatoshin masat e distancimit. Për më tepër ndjekim kronika. Sot në qytetin e Kryjës, në mëngjes është mbyllur tregu i fruta e perimeve nga policia e vendit, policia bashkiake dhe strukturët e tjera të shëndetit publik. Kjo ka ardhur pas 4 rasteve të reja të konstatuar në COVID-19 në qytetin e Kryjës në ditën e djeshme, dhe si e tillë janë fituar do mos ato disa tim që janë fituar riporti efektivi është bën një mbyllje. Natyrisht mbyllja duhet i paralajmëruar që përpara, duhet i paralajmëruar pronari i subjektit në mënyrë që të merret masa konkrete, ashtu sikurse të gjithë familjarët që kanë ardhur për tregtuar prodhimet dhe janë kthyer bashkë me prodhimet mbrapsht. Sot qytetarët janë pothuajse të çorientuar, nuk ka treg tjetër që të Kryjës dhe nuk dinë ku të adresohen për të blerë produktet e tyre. Pasi që sot fjalë fillon ora karantinës dhe është deri ditë në hanë dhe qytetarët domosdoshmërisht kërkojnë edhe ankohen ku duhet të blenë ato. Duheshin marrë masa paraprake, megjithëse është bërë disinfektimi nga ana e strukturës bashkiake, disa ditë rresht është bërë disinfektimi, janë marrë masat konkrete, por nuk është lojë distancimi social. Dhe si e tillë, sot në fjalë dhe nesër bashkia do të merret për sistemuar, për disinfektuar dhe për të krijuar kushtet në mënyrë që pas 2 apo 3 ditësh tregu të ketë kushtet optimale dhe standardet në mënyrë që qytetarët të blejnë ndjeshëm. 4 raste të reja janë në një subjekt pasanarie këtu në qytetin e Kryjës, janë raste të konstatuara në fjalë dje është rastet e para në Kryj, fatkeqësisht janë 4 raste. Është mbyllur fabrika bashkë që prej 2 ditësh nga policia e rendit dhe inspektorati i punës. Natyrisht janë detyrat konkrete në fjalë se si do veprohet me tej. Por paniku në fjalë vazhdon në qytet. Nuk janë të një familje, vetëm 2 veta janë të një familje, është një punojse që cila punon ka dalë pozitiv me Covid dhe djali i saj, ndërsa 3 punojse të tjerë djalë janë punëtorë të fabrikës. Janë punëtorë që vinë nga gjitha zonat, vinë nga Luzi, vinë nga Derveni, vinë nga Kruja, vinë nga Fushkryja, vinë nga Laçi, vinë nga Durrësi, janë punëtorë që vinë nga gjitha zonat të Shqipërisë. Edhe burimi fjalës është shumë i vështirë për të konfirmuar.